Një atak në zemër i mori jetën profesor Sabit Brokajt në moshën 78 vjeçare. Sabit Brokaj përveç se si mjek njihet edhe për kontributin e vyer në politik, pasi ka mbajtur disa poste ministrore. Ndarje nga jeta të profesor Brokajt, presidenti Ilir Meta ka quajtur një humbje të pazëvendësueshme. Trishtues lajmi për ndarjen nga jeta të profesor Sabit Brokajt, mjeku dhe intelektualit të shquar, gjithmonë të angazhuar në çështjet kombëtare edhe si deputet e ministër. Ngushëllimet më të ndjera familjes Brokaj, të afërm edhe miqve të tij, për këtë humbje të pazëvendësueshme që na lëndoi të gjithëve ne që njohëm nga afër, i paharruar kujtimi i profesor Sabitit. Një mesazh ngushëllues për familjen e profesor Brokajt nuk ka munguar as nga kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi. Sabiti do të kujtohet si një ndër politikanët më parimor, më të urtë dhe më të mençur të Shqipërisë, bashkëthemeluesi të Majtës Shqiptare, shkruan kryeparlamentari. Brokaj lindi në janar të vitit 1942 në Vlorë. Nga vitin 1959 deri në vitin 1964, Brokaj shërbeu si ndihmës mjekësor në një ndëndetse. Nga 1972 në 1984, Brokaj punoi si kardiolog në Spitalin Ushtarak në Tiranë. Ai udhëtoi në Francë për të studiuar kardiologji në vitin 1979 dhe edokardiologji në vitin 1982. Gjatë kësaj periudhe, Brokaj ishte një nga mjekët personal të Enver Hoxhës. Sabit Brokaj hyri në politikën shqiptare pas rënjes së diktaturës komuniste, duke u rreshtur pranë Partisë Socialiste. Fillimisht shërbeu si ministër i shëndetësisë, më pas u zgjodh deputeti i Asamblesë Popullore në 1991, 96 dhe 97. Më 25 korrik 1997, Brokaj u emërua ministri i mbrojtjes, postin që ka mbajtur deri në 1999.